женете к мытам да дярприц, на музете любит, на Париж, на Мадрид, на Нью-Йорк. Красиве твои аппараты туристыш. Чи нравят камча увой, гача спляс дот. Если ты фляс, а он от него умерет телевизни грим. Так уйдет дичка. Вени решите ми. Desgavrat e thela. Një nik si amem të tharët e ka. Një të fshep të madhe ndryllë për e në gjoksit. Ah, do të ndoja dy fisht një shto një vojtit. A veç sekretin e madhë të shkarkojë një ditë. Afroni pra kokët, afroni kokët të dhe gjoni të mërtetën, afroni, afroni. Muës me më të një apritë, por trojanët më vranë, më vranë, më vranë. O, si ku të mundje gjithë që ka të të rdoja, ju du të një gjallëshit, e ata do të ngrinin para me, sigur. Por shtë të bëjtë vërtetës. Të vërtetës shtë të bëjtë. Shtë të bëjtë vërtetës. Prapsja me një shkenë,
Questi bei fusciate se trantarve con del troies. Trantarve. Letrave anonime, più che. Dite no, e me ya poi le mica guardante. La stressa te mesme, gierna ceveri. Este viesto. Non cievin e il nostro vento, cagli i tuoi priasta presto ne scia. Ad cagli, mi ripari e tanto tutto. Non chi besoet, amicut. Non chi besoet! Non chi besoet, a sater, continuando rata. Propozova që kalli të gjësohet. Dhe dhja që të më falin për jetë. Më në fund vije butë fiton vite ashpërin. Dhe ne që të fotit në unë në arrest e ata festuar. Rapsodet anë manë për apën versionin alës të gjarëprive gjenorë. Kështë e marini i polemikës për kalin. Ju e dini me troje se së ndodhi pasaj. Thank you.
сидіти вльот пішкілий мере, б'яди. Si putta dente che lo sbrire più per allora dove lo disse. Mi si decata l'ustra a bere. Mi si decata il decchio a teo. Pas decchis estra di un anno. Ne mira barra tu ustrini. Кога бринят ти рихте земра ти кула. Трупи ти порсини ши в нашем небарчин драшеше люфтраш куштри. Thank you.
Agreed. Die ware weten ze zitten tot rabbin. Rabbin, pas me misurin. E tu a me istorino. Tu ar me gurmat atau. Чому темна пар патриот смайл бенна то мартена бурдуш кромар мадридето се за то марто кочија чому темна пар патриот смайл бенна посмайл бе букурина чому што штрино канина комбитоне кананзила си полиси на мамри Pastaj shamia palet ndehu, me qëtësi së dhe malështi. Lallë shqiptare, shenja në erë. Kush ju kërcev juve një herë? Thank you.
Мой комар прочил демал. Тоді це зило. Враг не кажу, то довго ведрятий. Речі на вонці кишіла бідін. Враг предміки варли і міки дірбра. Ingritur pluhur e britma pas një top lecke një top lecke nga leckat e thinjura e të cëtuar të iliris Yeah, what the fuck did you do?
Привет. Травний вітер аж до музею не музея. Он гамалий мармер, конечно, бата. Травний вітер. А кому зараз не троюсь, сіфра знає куча мирина світ. Цей шпатат не пар мене. Ар міст не ми черкувати цим. Нях ми люфт взяв вегельме. Кошту у люрілі на кертаратарит. Ми дісвягати тюри сі малким. Сі джам вешат матапені на кертаратар. Ми хамльово машум висамні цафяри. Sai o pesce ne varisci me già prisci. Io c'è gene han che ne scuor si alza per tuo sto veri ne gioco senti. Gungima io e si giaurim deti me viene già an ma per plasem ne vesh. Dhe gjoj emra shtetës të reja, emra kombës e popujsh të ri, që ka ndarë nga trumfin! Shqipëri, Kosovë, Armëri, Siciri, Thank you.
vetri e të vashmi kal të mbetur njëri si atje prej patkojve të ti ju në rështjetë dhe ma kumba ju nga frika ju nga trafia ju nga frika por nga trafia jo nga frika por nga trafia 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 kurse ju ju prejmisi dhe koske vërditeni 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 nga një partijin e tjetërën, nga një salën e tjetërën, e fyën e njërin tjetërin, nuk flisni kur për teatrin, flisni për plajët, për makinat, për gjithfar motorësh, e gjithfar qeverish, pa ju shkuar me enda që nej t'il, mund të shfaqet një ditë të mesit tuaj, në një mëngjes me shi, musja atëherë. Цілі є ті море бур.